Një pyetje tjetër. Na shkruan Medina thotë selam aleikum. Një njeri që un nuk e kam njohur kurrë më kanë propozuar për martesë. Ai është nga Londra dhe nuk është shqiptar. Unë di se nëse ai do të tregonte këtë prindërve të mi, ata nuk do të pranonin. Por ajo shkruan hadithin e pejgamberit aleyhis salam thotë se asnjëri arab nuk është më i mirë se një jo arabi dhe asnjë jo arab nuk është më i mirë se një arab. Çfarë do të më sugjeroni, ju lutem, kam nevojë për ndihmën tuaj. Është e vërtetë se parimi në Islam, parimi i qëndrueshëm, do thotë në Islam është ai parim se nuk ka dallime apo diferencime nga aspekti Islam apo tek njerëzit në bazë të prejardhjes apo në bazë të kombit apo kombësia që i takon. Kjo absolutisht do thot nuk mirët për bazë në Islam tek muslimanët në përgjithësi, ashtu që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith se njerëzit tek Allahu i madhëresh janë të barabartë sikurse do thot ato dhëmbët e krehrit. Do thot sikurse krehri që i ka dhëmbët do thot të gjitha në një do thot gjatësi, asnjëra nuk është do thot asnjëri dhëmb do thot nuk është më i gjatë se tjetri, atë formë do thot janë të barabartë tek Allahu i madhëreshëm njerëzit. E gjithashtu edhe hadithi të sun e cek ky pyet do thot apo kjo pyetse në sqarimin e saj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se nuk ka dallim arabi prej jo arabit. Qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith është që ti informoj do thot arabet të cilët ndonë se Kurani pas ka zbritur do thot në gjuhën e tyre dhe Allahu xhelalu ala e ka zgjedh do thot gjuhën arabe të jetë gjuhë me cilën do të komunikoj apo të jetë komunikimi i fundit Kurani famlar në mes të Allahut krijuesit dhe krijesave të jetë do thot gjuha arabe e kështu me radhë disa përparësi dhe privilegje që nuk ka dyshim se i ka gjuha arabe mos bëhet kjo shkak tek arabet në përgjithësi që ata tentojnë apo të kenë vetën e tyre do thot një fanatizëm apo të mendojnë se janë do thot më të privilegjuar se popuj tjerë. Po të gjithë janë do thot tek Allahu i madhëreshëm të njëjtë, kurse të privilegjuar apo Allah xhela uala dallimin e bën vetëm në bazë të besimit dhe devotshmërisë të cilën e kanë. Prandaj duke u nisur nga ky fakt, themi se nuk është e drejtë që njeriu qoftë do thot familja, qoftë prindi, babai apo nëna, të jetë do thot nëse vjen dikush do thot me kërku fëmin, vajzën e tyre do thot për grua, do thot jetë ai peshorja do thot primare tek ta, se a është do thot i kombit ton apo nuk është do thot ai takon do thot gjuhës ton apo jo e kështu me radh, nuk do duhet ishte do thot ky parim. Për arsye se do thot elementare në tërë këtë është çikohet fillimisht do thot personaliteti i atij individi se çfarë imani ka, do të thonë çfarë besimi ka, çfarë personi do të është në aspektin karaktereve në përgjithësi e kështu me radh. Këto do mund të jenë primare kurse këto tjera do thot shikohen pastaj. Prandaj them do thot në parim nuk është e drejtë do thot që të bëhet do thot diferencim këtë formë. Mirë po, nëse për ndonjë rrethon apo tjetër prindrit do thot e kanë parasysh edhe aspektin do thot e prejardhjes apo kanë parasysh edhe shumë çështje të cilat ndoshta nuk ndërlidhen direkt me vetëm me kombësin apo vetëm me gjuhën, mirë po ndërlidhen me çështjen e rrethit, ndërlidhen me prejardhjen familjes se është familje e ruajtur apo jo, ndërlidhen ndoshta edhe me vendin se është larg apo afër, nëse kihen parasysh tek prindrit këto, edhe këto do thot shtjellime me një fjalë do thot i shikojnë edhe këto aspekte, atëherë nuk duhet të qortuar dhe kritikuar prindin do thot pse i kanë parasysh këto. Për arsye se vërtet do thot për me qenë do thot një martesë e harreshme, një martesë do thot do thot që në të do të ketë mëshirë, dashuri dhe respekt ndërsjell do thot në mes të burrit edhe femrës, atëherë padyshim duhet do thot shikohet edhe aspektet e natyrës, rrethit, pastaj dokeve dhe zakoneve, do thot traditës së familjes e kështu me radh, për arsye se të gjitha këto luajnë rol do thot në mbarvatjen apo mirëkuptimin e ndërsjell në mes të burrit edhe gruas. Prandaj unë e bëra këtë sqarim do thot duke i pasur parasysh këto dy aspektet, duke mos kalu do thot në atë ekstremizëm që
na shpien, do thot, në një loj nacionalizmit të papranueshëm, por në anën tjetër edhe mos të refuzojmë, do thot, aspektet që në nga aspekti logjik do thot janë shumë reale që të shikohen edhe disa çështje sikurse që është do thot prejardha rrethi e kështu me radh nga ana e familjarëve në lidhje me vajzën e tyre. Pra këtu duhet shikohet do thot ai mesi, pastaj do thot të bëhet vendimi se a është apo pëlqimi i familjes apo edhe martesa në mes të një mashkull edhe femre. Prandaj them do thot edhe në këtë pyetje do thot që nuk do të ishte e drejtë do thot që un do thot duke mos pasur parasysh këto që i përmenda në lidhje me atë djali i cili ju kërkon juve për grua, pastaj duke mos pasur parasysh edhe cilat mund të jenë aspektet që mund të refuzoj do thot familja juaj, prandaj nuk kam mundësi të jap do thot ndonjë përgjigje më të detajzuar apo më koncize në kuptimin se prindrit kanë faj apo nuk kanë faj. Zotë pra, sipas fesë është rëndësishme që ai të shikohet do thot këndvështrimi fetar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith se gruaja apo femra martohet për katër gjëra. Kryesisht do thot njerëzit e martojnë do thot një femër duke i pasur parasysh do thot katër gjëra. Gjëja e parë është lidhini ha, do thot për shkak do thot fesë të saj, e shikon do thot burri apo djali e shikon një femër edhe e zgjedh për shkak se vren tek ajo një devotshmëri, një përkushtim ndaj Zotit madhërisht, edhe për këtë shkak e zgjedh. Pastaj arsyeja e dytë është do thot limaliha, do thot për shkak do thot pasurisë së saj. Pra është shumë normale që dikush ta doj apo të dëshiroj ta martoj një vajzë, jo pse i pëlqen diçka tjetër, por i pëlqen do thot se ka pasuri edhe nëpërmjet kësaj tenton do thot me arrit tek pasuria. Pastaj arsyeja e tretë është mund të jetë do thot për shkak do thot të prejardhjes së saj. Mund t'ja do thon ndonjë familje që ka prejardhje të mirë apo me pozitë në rastin ton konkret do thot vajzë e ndonjë udhëheci apo presidenti apo ku ta diun, edhe tenton do thot mashkulli ta martoj vajzën e filanierit me një fjalë që të arrij do thot që edhe vetë bëhet arrin do një personalitet apo nëpërmjet asaj të arrij tek interesat të cilat i ka. Edhe katërta është martesa, do thot për shkak do thot të bukurisë së saj. Pra vetmi arsye është do thot se i pëlqen do thot nga fizionomia e saj, do thot i pëlqen do thot të dukja, edhe marton do thot vajzën për shkak të bukurisë. Pra këto janë do thot katër arsye që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kryesisht i ka përmbledhur, cilat mund të jenë do thot shtytse për një djalë do thot të martohet me një vajzë. Në përfundim të hadithit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot faqtar dhat id-din taribat yadak, do von një këshill, zgjidhe do thot që i drejtohet do thot djalit apo mashkullit i cili do thot dëshiron të martohet, po zgjidhe nga këto katër zgjidhe atë që ka fe të lumshin duar, do thot i uran dhe kërkon prej ti që primare në tërë këtë jetë do thot aspekti i fes e jo diçka tjetër. Por kjo nuk nënkupton që njeriu mos t'i shikoj edhe aspekte tjera. Me një fjalë shikohet vetëm aspekti fetar, por qëllimi është do thot që primare, thelbësore në tërë këtë jetë aspekti fetar, kurse nëse kihen parasysh edhe këto shkaqe tjera, mund t'jetë bukuria, mund t'jetë edhe pasuria e kuta diun, do thot edhe këto nuk janë do thot përjashtuese në kuptimin që nuk duhet në asnjë formë do thot të kihen parasysh, mirë po qëllimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që të shikohet do thot thelbësore është të jetë feja. Prandaj edhe në rastin konkret po them tash te këta prindërit primare tek ai djal tash e kundërta do thot shikohet do thot feja e tij. Nëse është feja e tij, atëherë kjo është do thot një pozitivitet dhe është do thot një ofertë që nuk duhet do thot neglizhuar. E aspektet tjera do thot duhet do thot të shqyrtohen pak më mirë, edhe të shikohet nëse është hajër, atëherë edhe të pranojnë. Zoti i dimë. Vazhdojmë të pyetjet.